ca un neperfezente că mișcați, vom pari mizeri pe toți pe croche, vom pari mizeri pe toți trapă, și vom pari mizeri pe toți pe Sa i përket kësaj çështje, deri më tani është krijuar në bazë mirë ligjore, për fillë ligjin për kompenzimin e viktimave të krimit, i cili përcakton në mënyrë specifike se cilat janë ato veje pra që hyjnë në kategorinë e veprave të kompenzueshme e që përfshihen këtu edhe trafikimin me qenien ligjore dhe çështjet e dhunës në familje. Po ashtu, me propozimin e Ministrisë së Drejtësisë është emëruar nga qeveria Komisioni për kompenzimin e viktimave të krimit, që do është funksionalizuar programi i kompenzimit. Ka filluar se zbatuar i problemin kompenzimit dhe në këtë fush jemi liter në Raja. Vend yn po ofrën për kraje ligjore për gazet kompenzimin e viktimave të krimit për veprat penale si që parashëtua ligjit. Deri me tani, Komisioni për kompenzimin e viktimave të krimit ka shqyrtuar 12 rast, 12 kërkesa për kompenzim të viktimave të krimit dhe ato që i kanë plotësuar kriteret janë aprovuar. Shoqëria duhet të vendosë për gjithë ato të cilët kanë nevojë për ndihmë, për patë, gjithë ato që janë të cënueshëm. Dhe këtë për të rritizuar në shoqëria, dhe këtë një është shumë e gëzuar që Kosova nuk po mbetet mbrapa, se ka pasur progres që është arritur dhe duhet të i falenderoj të gjithë ato të cilët kanë dhënë kontributin e tyre në këtë dhe kemi dhënë që e bërë fjallë që janë në Kosovë. Një numri të vogël të rasteve që ne mendojmë që janë kompenzu, edhe pse do të periuda e monitorimit këtij raporti është lidhë deri në 10 orë vitit 2017, në fakt në deri atëri kemi pas vetëm një rast, pastaj në vitin 2017, fund vitit 2017 është kompenzu edhe një viktim, mirë po një për sfidave më të dhaja që e kemi konsideru është që do të thotë pse fokusin natyrisht egziston edhe është për viktimat e krimit, kemi kërku në përmjet këti raporti që fokusit të jetë pak më shumë edhe në viktimat e dhunës baza gjinore, në viktimat e dhunës në familje dhe viktimat e trafikimit në qenë i njëzore, sepse mendojmë që është një proces mjaft i gjatë, gati 2 dekade që Kosova kalon në për një periud ku janë viktimizu njësë të viktimave edhe kompenzimi nuk i është ofruar.